Mirëmbrëma të gjithëve në Kolaudim edhe këtë ditë të hënë. Mirëmbrëma. Fillojmë javën kështu me Mirëmbrëma. Me energji të reja. Mirëmbrëma. Ne për shembull këtu në televizion me dorëheqje të reja, kemi atë shprehjen e bukur, atë ti nuk e pëlqen të hënën, po as e hëna nuk pëlqen ty. As e hëna s'pëlqen ty etj. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma. Pse? Pse s'pëlqen e hëna? Pse pikërisht kjo e hën? Pse? Si pse? Pse? Se u gjend kjo e hën këtë të hën. Mund të ishte ditë martë kjo e hën. Jesh e hën ajo ditë. Jesh e hën. Kur filloi java. Sot është java e re, do thosht ai miku. Në fakt e re. Po iku ai. Sa ishte ai, disa gjëra nuk ndryshonin dot, jo se nuk ishte dëshira për të ndryshuar. Bëhet fjala për ministrin Fatmir Xhafaj. Po thjesht ai ishte njeriu i cili pasi mbaronte takimin mund të hipte te makina ambasadorit. Sot nuk e di, është ministri brendshëm, ai njeri pas takimit me ambasadorin, ai thet ambasadorit dhe makina. Se kur ministri nuk e ka thrit në herë të makinë. A do e lej Mukajeti? Se është me Mukajet apo? Sigurisht që është me Mukajet, po ne nuk kemi akoma, do të thënë, nuk ka ardhur ambasadori. Edhe xhafa që iku Mukajeti e boni, se kishte. Jo. Jo dhe jo. Shpifje, shpifje, shpifje. Se Mukajeti si fenomen. Xhafën e mora mes telefon, i thash Fatmir, mirëmëngjes, më tha mu, a e mora vesh i thash qa më tha mu, sot ke dhonë dorëheqjen, i thash. Sot ke dhonë dorëheqjen, po, shpifje. Tashim falë se do ikin lushje. Tashim falë se jam për lushje. Kështu që, jo, nuk është e vërtet, vino nga lafet, kështu që dalin, se shqiptarët vdesin për to lafet e koridorit. Portalet. Po, për shembull, Rama thot portal kazan, për unë kam pas qep dhe termim, do më thënë, ka qenë koridor. E për lafet koridorit, kalon një oni udhi lafet, kështu, papa, janë dy vete duke fole, enjoy, po, kështu është. Ato dyret që flitet, ato dyret që njoni e hap gjok kështu tjetri me gotë aty ke dera. Flitet që gjithë notën ishin gjë me njoni tjetë që zi, këshin bollafë, gjithë notën. Ardege? Kështu thonë, në për kori do. U zi e këta zi e mbajtoj, këta e përpësi këta më po. E di si të dy të bërtitër, bërtitë Rama. Të bërtit me gishtan vesh. Bërtitë Rama. E, shërë kështu allah, mi që zde gadoj, bërtitë Rama dë gjo Xhafa. Bërtit më fort Ramët, gjë më fort Xhafa. Më fort Xhafa. Se i shëri gjë. Më fal, ishi, vejtorin gjithë më këshu. Pa nga trotë, s'ka. Ishi më të këta dy? Këta dy dhe, pa, vetëm ta dy, nuk, ja, këta dy dhe, njerëzi që vazhdojnë punën në për koridor, pas taj që janë. Nuk, vetëm ta dy, dhe tani, kotës. Xhafa të gjote fort, e të gjoj fort? Nga funi, dhe më thëmë, thash se... La veshin aty? Thash se dëgjoj. E se e më labë, më kam raf njonin, tha, e disi e kam po vdek, tha, e jom blot, tha, a i dirë së unë gjak. Në në këshu ishte. Spartak Ngjela, në qëpë se e marim si burim të mi besuar, duke qënë se është dhe njëri u Amerikës në Shqipëri, i vetë deklaruar. Thoshte që... I vetë ofruar, apo i vetë deklaruar? Është deklaru që... Jam pro... Këtu më në emision, a ka thonë që unë jam me Amerikën, pik maroj, që a thotë Amerikën? Në mërë jam me Amerikën, luj dhe poker. Ka të rrasë, që është... A, Amerika, mos nga to dhe gjonë. Kështë shkrujti status e i gjatë që se ronë dhe këto punë, dhe si pas Spartakut, problemi ishte që Rama, pas kërkësh ofenduar ose fyër ose shajt ronë, si që nuk e ka zakonë e i, Xhafën, e ka ofenduar. E ka ofendu këshu në sytë koridorit, apo? Në sytë Xhafës. Thonë. E, me liber? Apo fjesht... Ka ofendu më burda një ka... Fjesht i ka thënë një ikë morti një rand. E, a shu shanë zagonisht e rand? E pra, ti e një i pa fytyr. Ti e një i pa fytyr. I pa cip! I pa turp! I pa edukat, kjo është më e madhja. Pa edukat, pas taj, lot prej sysh. Nizel, se nuk du të mejmë me këtë, po... Direkt pas taj si që the ti, pas i tha Xhafës që e more vesht sot ke dhonë dorëheqjen. Ju ka kështu Xhafa me i të një gjumë me plako, i tha... Oke. Ha? Ha? Thu edhe njerë tue? Ha? Oke. Oke. Ja mas. Shkoj në lushnjë. Vajti. Në lushnjë dhe... Qa bere në lushnjë? Mbajti një... Në një pjesë fjalimit vetë, foli për mardhenjen e individit, liris individit dhe... aderimit në parti. Pra, kur ti futesh në parti, vazhdon të jesh i lirë, ose i lirë në çkuptim, je i lirë, ose sa... I lirë, jo i lirë pe lasë kështu. Je i lirë më la për të shpreh mendimin tatë, që rastësishë gjithmonë me të kryetarit. Kupton? Normal e la e tjek, e pa, unë ta kam tregu dhe erë tjera filmin me konferencë e pesës, me kanata filin. Po. Kur ti më shhtë,
Flet shoku e ver. Po. Sa bukur flet ai. Sa herë që ai flet, unë gjithmonë të njëjtat mendime kam, vetëm nuk di ti shpreh me gojë. Ashtu. Ashtu. Ë? Më emocionove tani. Si bëhet mishi kokë? E. Ço fletëm? Po nuk kot nuk thoshin ato dhe shoku e ver, pra ne neti aq pak në pushtet. Po. Se kishte njerëz si puna aktiv. Po, absolutisht. Absolutisht. Dhe Xhafa. Edhe s'kishte opozit. Dhe Xhafa. Dhe Xhafa. Ishte ca kohë kështu. Sa bukur flet, po pastaj nga funi i erdhi këtu, tha un nuk flas më fare. Le të flasin ata që dinë anglisht për mu. Futi Rama dhe un thash kot bëra një asociacion me situatën, thash mos e ka për Fatmir Xhafën dhe ta dëgjojmë edhe më hapësti përgjigje. Ta ja pun përgjigje. Ti e njeh më mirë situatën, ë? Ja më në rrogoz, më shiko, njof ato. Shiko. E shoj. Kur hyn në një parti, nuk i bën dot gjitha si që bëja përpara. S'bëj dot gjitha. Unë që kur hyra në parti, hoqa dorë nga ideja që mund shkoja prapë në plazh nudo, nuk shkoja dot më. Se mbaroi. Për shembull, apo jo. Po ka dhe të tjera. Diskutojmë ne me njëri tjetrin dhe në një herë kështu kemi në një shok që thotë, unë jam njëri i lirë. Jo, mëse si e njëri i lirë, je njëri i lirë, ta thua shtu, ta diskutojmë këtu, po si e njëri i lirë, dash atje dhe ti gjuash me gurë shpis ku jemi bashkë, s'ka kuptim. Që dhe të dalish të gjuash me gurë shpis, i kësë si e pjesë shpis. Do të gjuash me gur, ik jep dorëngjën. Ja, ik. A mund të bëj analizën unë kësaj herë? Më pëlqen shumë ti Mateo. Kampionimin e ke sakt. Më pëlqen. Ke... Më pëlqen shumë edhe ajo fjala që ti përdore, mezi prisja i ta përdorshe. Atë dorëngjën. Kampionimin si the? Është i sakt. Kampionim. Kampionim. Shumë bukur. Është term, ky term do zhduket mas një anarit? Po po. Apo do të qëndrojmë treg? Jo kampionatin. A, s'ka lidhe. Jo, kampionati do vazhdoj. A, okej. Okay, Thirës do vazhdoj... Kampionimet. Kampionimi. Nese, mua më pëlqeu shumë, kur Zoti Rama bën humor edhe qeshin gjithë. Gë! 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 E gjirove ti, gjirove? Këthe dhe jërë. Bërë shërë, bërë shërë. Bërë shërë. Më pëlqen shumë, ka një audiencë plago të frikshme. Çdo aktor, qoftë në Shqipëri, qoftë në Hollywood, qoftë në Francë, qoftë në Itali, do e kishte zili një publik të tillë. E ke pasur? E! Të sjanas me pagesë. Ore, kur kam qenë unë Portogalli, kur kam qenë unë dikur në spektaklin Portogalli, që sot e kësaj ditë njerëzit thoshin hy mezi u pritshim juve të dyve, mu dhe Visin, dhe nuk kam pas kaq qesh me plago. Nuk e kisha këtë feedback nga publiku. I maksimumi ndor kishte me bë me qesh, kurse ky ka ndor me bë dhe me qaj. Nëse. Në qëfë se do për punën e analizës... Po. Ja pasush? Po. Jo, shpreje në funit, tha. Shpreja funit ishte. Një dani, diskutëm me njërën tjetërën. Ti vërtet. Le këtu! Ti nuk mund të futesh... Shri. Në shpi tate, që është antar i shpis, edhe pastaj që ke i lirë ti, që dalësh, edhe ti gjush me gura shpis. A i që ishte i lirë, a ka e me një lirë meta, a bo një partim vete. Mori tokën, ndërtoj shpinë atje, ngriti 3 kate, 4 kate, sa e boni. Ama, ka vetën e iqë? Po pa tjetër. Qënë si ka? Po desha apë shpinë tate, këtu ke shpia, jo imja. Rastis jo. Jam kryetar. Ska lidhe. Rastis jam kryet familjar. Rastis. A ty. E kupto. Po ta shi kushta jo se ashtu nonën parti, dhe më në që jam kryet familjar. Jo mori jo, është i zgjedhur. Se nuk mund ta bësh dhe me një kështu. Kështu që, po. Kundër përgjigja, ndaj, një nga një qunë gjaje që a ishte aty në shpi. Po. Doli një qunë gjaje, qunë halë, nuk e di që a ishte. Ngriti zonin e. Ngriti zonin e. Aje, doli ja shpis, aje dhe filloj të këthy gjamat e shpis. Të gjyët me gurë. E di pse? I thoshte... I bi... Jo, jo, e di pse? E, i bi guri njoni që është i vogël farë. Tëng! Dhe një! Ishtë i vogël e! Le e qaj, e qaj, po e buke kosë është në hongër. E di edhe, buke kosë është në hongër. Për nda gazetat e, le e tani. Po. Vjet del njoni të shi, i gju me gurë shpis. Pse? Se e kishtë e ingranua i palati për balë. Palati. Palati. Grataqen. Nuk është palat, është grataqen. E, kishtë e thonë e i gjuj me gurë shpis, kur është për du gjuj, se do aljamet apartamenti. Ke për të mërë. Dhe edhe njërësit e tu. E kuptoti të shi? E kuptoj. E kuptoj. Ketë drejtë. Nise, në vazhdën e, jo të gjuajturit me gurë, dhe në vazhdën e liris, Fatmir Xhafa bërë një status. Bërë një status në Twitter,
dhe nuk e di a lidhet me këtë situatë, Vino, për buzë, thot, shpifjet e komentet neveritse, të kujdo, që s'mund të kuptoj dot, se ka dhe njerëz në politikë që mund të jenë të lirë e vetvetja, në çfarë mendojnë e çfarë bëjnë, liksin e pafytyrsinë e tyre, thjesht e neveris me heshtjen time. Koha mbetet gjykatësi më i mirë për cilin do. Pra neverit çdo njeri që mendon që nuk mund të jetë i lirë dhe në parti dhe në pra nuk e ka për Edi Ramën. Ky e ka. Jo. Njeri që mendon këtë gjë. Ore, di si është kjo punë? Ta shpjegoj? Shpjegoj pa. Del krye familjarja duke nder liveret. Krye familjarja, pa. Jo, krye familjarja. Po pra. Del duke nder liveret kë. Liveret, po. I del krye familjari thot futumrendi. Futumrendi. Po çopun pianetët që lyn bixhos poshtë. Do të mbyll bixhos. Del ky çuni hallës që rrike kjo shtëpia. Ky i fletë shu krye familjarës. E. Njit morgurat, njit ja fut. E gap. Një gjo këtu. Bo gafe dhe hynë shpi. Jashtë ke për të netë. S'kam për të lonë me hynë shpi. Bo gafe hynë, nuk do rrash, jashtë do rrish. Edhe di si është ky komenti pasaj. U s'fol fara, ma se sri unë do t'ke qurë gjajës tim. Shko e këtu, shko kjo halla. E që dhe poshti? U shko kjo halla, të rrika halla. E ke hajtë më kërko pasaj. Un thjesht s'kam për të fol me gojë, mamë, s'kam për të fol me gojë. Ja për këtë sy, s'kam për të fol me gojë. Kjo ishte plago situata. Okay. Në rregull. Nëse ne do ikim, do kthehemi pjesën tjetër, kështu që shkojmë pjesën tjetër. Jemi këtu me unë spring, më harroni. Pjesa e dytë Golaudim dhe morëm çik pjesën e parë. Mirë, mirë. Se ja vlen për të marrë. Ajo do merremi gjithë vitin me këtë. Ne do merremi gjithë vitin me këtë. Dale. Njoni ishte ministri i menaxhimit të suksesshëm që e majti si e majti goxha kohë. Pastaj të tjerët janë përkohshëm. Kishte qef Baçet, kishte me Zeru Baçet, ndonte me e di. Kishte qef Baçet dolla, ishte tip Baçevani, nuk është ka. Çuji, domethënë nëse rrini në shtëpi plago dhe nëse ke baçe, nuk është nevoja ti blesh domate dhe speca tani. I mbjell aty në kopshin tatë vllai, ke aty domethënë. Çfarë zika? Tashi se del pasaj me suficit në atë tashi. Të mbin dhe vet ven e pa ven budalliqe, ëh, di më edhe çik spec. Ka edhe kështu çikore gjë, çikore dalin kështu. Radhiqe dalin në përcepa kështu të bezdisin, vjen komshiu i. Më njëta gjë është radhiqe çikore. E. Këtë do them dhe do ikim nga i muhabet, nuk e përmen më fare gjithë emisionin, as Ramën, as Xhafën. Ramën do përmenim, Xhafën jo. Po Xhafën pse nuk do me përmen, apo nga që... Tashi, prap llafe të koridoreve, dolën që... Po këto janë llafe nga funi i koridoreve, apo nga fillim koridorit? Nga funi që o shëtin dhe në fillim. A, okej. Okay. Ka e më shu... Flitet që mbledhje partisë që ka nodhë në Gorç, po? Pas kërkëshin bërë llafe këto. Se nga dalin këto llafe, nuk e di unë. Ej, a ka qenë Korç? A ka qenë fal, ka qenë Korç? Jo. Stali llafën në Korç. Jo, më. Je mirë ti. Po një korçarë ti? Nuk i njoh. Korçarët e mbajnë ruaj sekret me veten në varr. Çfarë thua? Sa bën ti? Si llafët dolën që Xhafa që ka çu dhe i pas ka thon Ramës, Xhafa. A kuptoti situatën? Kesh turp të kesh. Jo të kesh turp. I ka thon, "E, si jam se mirë tani unë." Ej, seriozisht e ke? Nëpër portale, të gjitha Por gjithani ishte kjo situata që unë nuk e besoj. Më fal. Xhafa edhe mund ta thot sepse është mosha e madhe. Me isë moshë i soi më duket se janë vetëm se është thimë më tepër. Je në vetëm. Ë? Mund të çosh ditë kush e? Më kam flet dje. Po ka pas. E, po i thoshte po ishte shtëpia tjetër. E. Mo bur. E, jo më bur. Lena më bur. Le nese. Dhe tani kanë nxjerr një video. Këtë e morëm nga Fax Web. Që ta diskutojmë si duket ty, ta shohim çik kur të presin në përshkallë që janë duket biseduk me njëri tjetrin. I thot Xhafa, po Leta shi se ka 4 javë Empoli nuk bëi gol. O do bëj gol po Leta. Po Leta vetë pa zonë. E, të lutem tash mos e fut tash. Ai po i heq baset e mësh. Okay. Ti fut muhabet. Mund të flas, mund të jenë të diskutojnë. Në momentin që po diskuton, po byrek, po në momentin që po diskutonin ishin bastet akoma. E shohim pak të pjesën ku bisedojnë për shkallë. Po Xhafa flet me durmë kom. Me shkallët i zbresin një nga një apo dyshë. Janë shkallë lëvizje që rrinë vend. A, është si lodhen. Që janë këto ministra me flokë të bardha me moshë thyme që i kthejnë llaf në Ramës. Jo, i kthejnë dyti për i lek. Pandi del dhe Fatmiri. Për i lek, tjavo. Për i lek, e ka bë për i lek. Ta bën. Se ta bësh kokën dhe ta bësh. E çoj gishtin edhe këtu. Le tash mund të bërtitën. Mund bërtit.
A ti zbrisi shkollën. Më bëti ta tregojën mbrapa shkollës. Ti po thënë shtëpi. Jo, janë këto që flasim shtëpi. Fudu. E. Si njerëz. Po nuk foli as i laf Rama. Një për çat flisën ose se la xhafu më fol. Jo, kurios, kë kishte në krah Rama dhe kështu. Kush ishte kë? Nuk e di më. Pse i lën muhabet me i bon kthes gjithmonë apo? Nuk mund të bësh më bëj më parë kështu. Di fare. A se kthesu takun. Se kur ishin duke zbrit, ishte Gjafa mrapa dhe Rama para, po, pozicioni keqëm. Shiko, kur janë duke ecë drejt, Rama nes DRS-ën, sistemin DRS dhe KERS, edhe ecën shumë se ka motorën e mirë. Gjafa nuk e ka motorën e mirë, por është në aerodinamik mirë. Në moment në këthesës, afrohet Gjafa, i merë kohë Ramës, dhe aty pas taj Rama, shef në pasyrë, shef të që bo me dur me kohë më shu, që i thotë, nuk të ndjerë, E pa, ma i dha gaz, vazhdoj para. Se parakaloj do të Gjafa. Se parakaloj do të. Si a bën makina ta parakaloj. Jo se e këshu. E, duket se Rama i ka fut durët motor, plego. Thua? E pashun, ngeci, gufoj një dyrë. I dha një dyrë. Pese, Gjafa, ka fut durët motor, që sigur. Si pas Ministrit Drejtësis, mbi veprat penale në vend, kush është qyteti me nivelin më të lartë të kriminalitetit? 3 sekonda kohë. Rio de Janeiro. Jo, Durrësi. Kush e re? Durrësi. Durrësi, nivel kriminaliteti. Numër 1. Sipas Ministrisë Drejtësisë, që është e drejtuar nga Etilda Gjonaj, që mund të jetë mund të jetë. Kush e thot atë që thot ministri i mençëm? Mund të jetë ministri i mençëm ashtu thoshte olla. Ministri i mençëm qoftë e mamenti e kemi dhënë dhe këtu në emisione, thoshte kur ka bashkëpunime bën dhe gjëra të mira, kështu që jemi me zëdhëncit. Se do ketë lajme të reja, lajmi i ri ishte që bashkëpunimi ishte Rama me dikë tjetër dhe lajmi i ri ishte që ti dhe Doreqen etjer, unë po them asnjë gjë fare. Nëse Gjafa i bëri ca goditje bam para se. Bëri ca goditje prapo tani pa pik turpi del Ministria e Drejtësisë dhe përmend Durrësin, nivelin e lartë kriminaliteti të Durrësit. Dhe të kujt? Janë dosje. Të kujt? Durrësit Vangjush Dakos. E kuptoni apo jo më? Ç'është Teuta për Durrësin? Ç'është burri Teutës për Durrësin, përpara Vangjush Dakos për Durrësin? Ç'është Teuta, ç'është Agroni? Ato morën me Romën, kurse ky po merret me një të keqe më të madhe, me opozitën. Se lënë më të përparoj. Ky po merret me dyndjet demokratike më? Me dyndjet më, me Balozin që vjen nga deti. Ej, është deti cekët e ka parku shumë larg edhe lodhet rrugës. Vangjush Dako? Po. Ky Vangjush Dako? E, Durrësi, një sekond më lër, më tani ta marroj çiki logjikën tani. Më lër çik. Ama logjika më është Durrësi është. Po ngeftu, po bëja tret pra. Po bëja tret pra. E për çfarë? Dgjoj tani. E po më falë, s'm. Mos e Tilda Gjona kap në një gjë prap me Vangjushin? Shikoj Tilda Gjona, që ta. Jo, jo, mos ka gjë me Vangjushin. Jo, që ta. Mos i ka thën Fatmir gjë? Jo, jo. Mos i ka fol në dorë? Nuk i ka thënë Fatmir. Kujt vërtetën i ka thënë ai tani? Haj boll. Dgjoj. I ka thënë, nuk i ka thënë Fatmir. I kanë thënë ai Gradaçela që do shkoj Fatmir. Gradaçela pra po them dhe i herë. Po sigurisht. Sepse si ka mundësi zoti Ervin Beleri që këtu dosje prokuroria ministria. Se do të përmendesh emrin gjithmonë në emision apo që të kujtohet njerëzve kush jam unë? Ervin Beleri. Po ç'a them tash? Nicia. Ç'të them? Vikia. Më na lemu burr. Na lemu burr tani Ervin Beleri. Mos ndoshta Vim Beleri, se Arta Margu sot domethënë këto ditë fundit kishe marr përsipër që me vete. Kishe marr përsipër që të gjente kush ka nxjerr materiale nga dosja, kush ka nxjerr përgjime. Kush i ka nxjerr këto përgjime tha që përmenden emra, nëse. Nëse tani pse është gabim që dolën këto emra, që i morin vesh të popullit. Jo, logjika është që o del gjithë dosja dhe krijojmë iden, ose mos nxirr dy faqe nga dosja që të krijojmë iden të gabuar në për dosjen, grihet sallata atje bam bam. Sa kërkohet në gjë për nder, o ma bëj deri në fund, o mos ma bëj fare. Jo, jo. Nëse më. Tani ti nuk e në mend personalisht me kandidu në herë për kryetar bashkije për në gjë. Jo, kryetar bashkije. Nëse ti jam i madh shumë. Ti drejtohemi. Jam moshë madhe. Ti drejtohemi pak. Të gjithë njerëzve që aderojnë nesër pas nesër, qoftë në vete, qoftë në një parti, se si mund fitosh zgjedhjet. Dhe më thënë janë disa gjëra... E kemi thonë njërë si fitojnë zjedhjet? Ti e kemi thonë si bosh kryeministë Lul Basha. Ne po themi si fitojnë zjedhjet të rrenë. Ne po flasim për rënjët. Jo për pej më lartë që bëm frudin, për rënjët që ushen partin, që fitojnë zjedhjet, që po bje një nga një. More vesht. E, po këshu është kundërtu asfalt edhe ja pretrë. E, pra, e, tani, një sekund.
doni të fitoni zgjedhje. Telefononi tani. Telefononi tani në numrin e Vangjush Dakos që ka 20 vite që nuk e ndron. Kemi ofertë. Kemi një insert që e kemi shkëputur nga emisioni Opinioni të Entës, ku Vangjush Dako tregon, domethënë dashje pa dashje, se edhe s'duhet t'ia thotë sekretin gjithë tjerëve. Ja. Dashje pa dashje na tregon disa sekretet profesionit të tij. Sekretet vogla që njerëzit nuk i mendojnë dot. Se si ka qenë Vangjush Dako i suksesshëm? I suksesshëm, po. Domethënë Vangjush Dako që ta dini, që ta dini të gjithë, Vangjush Dako, si shumë e shumë biznesmen në Shqipëri, ka nisur një libër, How to be successful. Si ti je i suksesshëm? To be a mayor. Që ti jesh kryetar bashkie. Po. Është duke e bë. Dhe po. Këtu faktikisht ke Opinionit citoj disa. Jo, i ikën ca sekret, s'duhet i thosh të gjithë, se duhet të shesi atë librin. Edhe ikën ca sekret. E shohim pak, e shohim pak dhe ja shfletojm pak librin Vangjush Dakos. Pra për ta përmbledhur shumë shkurt. Duhet ti kesh durt akullore. Me vanilje, jo me çokoladë, kështu se jam pishë. Po. E dyta. Ja. Duhet kesh reputacion në gjithë Shqipërinë. Po. E treta, do kandidosh në Durrës, për shembull, siç tha Zoti Dako që kandidon. Pa. 300 e sa mi banor. Pa. Ti duhet i njohësh të gjithë, mor, ku e ka shtëpinë njëri, ku e ka shtëpinë tjetri, duhet bësh diferencime. 300 e leta. Çfarë alergji ka ky? Ky nuk e ha majonezën, ky bravo, ka alergji salcakosit. Bravo, bravo. Pra duhet i njohësh, më ti takosh 300 mijë veta, më duhet. Dhe mbi të gjitha, ti jesh Superman. Po para se shkojmë te Supermani, duhet njohësh 300 mijë veta, duhet i takosh të gjithë. Mor kriminal, mor që vret, mor që pret, mor drogaxhi. Jo, janë njerëz gjithë, janë vota plagë. Janë vota, bravo. Janë vota, ti janë vota. Vota duhet t'i njohësh. Për shembull, Gjeti, një kryetar bashkie që thot live të Gjeti, thot shof listën, kush janë më shumë mbi emra. Gje më famshmin e Fisit tha. E takoj dhe i them që më jep to votat se unë do rregulloj lagjën tate, jo se do t'jap nei nerdy, jo. Do rregulloj lagjën tate. E dyta, duhet të jesh Superman. Po si je Superman, shif Lalirin, shif Vangjushin. Ja, ja, Lalirin është Batman. Ja, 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 Superman, Superman, sekreti që i doli pa dashi, ja, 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 jo do më thënë e odhin tokë zjetë, është që ishte një pik mrapa në sondaj. Një spot me betoniere në Durrës. 300 vota, 300 po! 300 vota para! Imagino dy betoniere dhe një traktor. Kush ka njeri që i ha këto dëngla që një spot me betoniere, një spot me betoniere, ti merr vota, mor. E, a ka njëri në 2018, mor, që ti beson që ti nxjerr një spot në Amerikë, mor, nuk not kështu, mor, nuk not kështu në Amerikë. Se është njeriu që tha un jam njeri me ndjenjë, pastaj tha un jam Superman. Pastaj tha që un takoj çdo njeri, shkoj në përzime. Supermani nuk ka ndjenjë. Pastaj tha që un bëj spote me betoniere. Tani o i takon dhe i shkon në përshpia dhe flet dhe bën fushat njëri me njëri, o bën spot dhe njerëzit habite nga spoti. Nuk e di këtë duhet besojmë, po këto janë sekretet. Miq, duhet i besoni këto dhe ne do i ikim me miq tanë më të mi Vodafonit. Edhe me Winspring do i ikim. Winspring pas pak kemi një intervistë të kuruar. Kishte të mbushur, ishte i mbushur. Ishte, me deputetin Dashamir Shej, do na flasi për gjendjen politike në tërsi dhe pastaj kthehemi pjesën e katërt. Zotë ishe, një ditë më parë kreu i Partisë Demokratike deklaroi se reformet zgjedhore duhet të ketë katër shtylla, mes të cilave ai nuk përfshiu momentalisht çështën e sistemit zgjedhor. Në fakt, a jemi në kohë së pari të një sigur, a ka kohë për reformë zgjedhore të plotë? Në kohë ka sa dush, sepse me thonë të drejten, hera e parë që një komision fillon direkt pas jetër. Edhe herën tjetër menduam që duke pas shumë kohë për para, do t'i që e mjaftushme. Por edhe tani, duke mendu që zgjedhjet politike janë bas 2 vjetë, sa e vëdjo, zgjedhjet administrative janë vitin tjetër, ko ka. Por që e vetë mja gjë që nuk mungon, është koha. Mungon një dëshirë për të bërë një reformë plotë, edhe tashi është një moment i vështirë, në kuptimin që ne si opozitë kemi vënë ca kushte tjera të cilat i konsiderojmë më prioritare se sa sistemi. Besoj të gjutë dje Zotin Basha që qofse votan vidhet, vënohet, qofse kërsenohet kundërshtari me këtë sistem, apo me një sistem më të mirë të ndryshëm nga ky, unë kam qenë gjithë një prej atyre që duhet të ndryshoj këtë sistem, e konsiderojë e zakonisht negativ. Me për sistemi del në plan dytë, se me që fardëlloj sistemi, po dhënu vota, po vodhë vota, s'ka më vlerë sistemi. Në të ndalën vjetë një vota? E, të shi, unë të them që kjo është një
Prandaj është një ndryshim i madh, radikal që kalon për te zgjedhjeve. Prandaj ta thash bashkësia e ndryshimeve, unë do të isha biles të unifikonim gjithë këto 4-5 komponentë në një paketë madhe politike, sepse është vetëm një mënyrë për ta ndalë dhunën, krimin, kriminalizimin e politikës. Dhe si ndalohet, ja ta themi, një pjesë duhet marrë, si më thënë, 2-3 pika nga këto të zgjedhjeve, por njëkohësisht duhet marrë nga propozimi tjetër për sistemin e drejtësisë, i kemi afruar 6-7 pika, të negociohet një pjesë e këtyre. Herës tjetër, morëm për ndalimin e ndërhyrjes parave të oligarkisë në, jo thjesht në ekonominë, po në politikën e Shqipërisë tashmë, kuptoni, se këto njerëz po kondicionojnë politikën. Në ato 4-5 pika që ka përmend zoti Basha, që janë zgjedhjet e djeshme, sistemi i korruptiv, dhe më thënë, degenerativ për gjithë ekonominë shqiptare që u fol një javë më parë, problemet e kolonën e tretë, si të thamë, drejtësisë që u diskutu para 2 javësh, 3 javësh në Vlorë, edhe ndryshimet e tjera që u propozun, dhe më thënë, jo vetëm në reformën e drejtësisë, po edhe pjesë e reformës kushtetuese. Dhe më thënë, të gjitha këto të puqen në një platformë ndryshimesh mëdhaja, para zgjedhore, unë jam e sigurt që do të jetë shumë e shëndetshme për klimën politike në Shqipëri, që zgjedhjet e reja që të vinë të jenë të shliruara, si që ishe tabela e parrulla e djeshme, që të shlirojmë zgjedhjet. Unë që e gjukoj, rrugë tjetër këtu s'ka, ose për plasjet, pasaj do tjetë, si thush, beteja politike do dali nga shinat e institucioneve, parlamente, dhe do dali në pjasë më rrugë, që mjetët tjera këtu s'na kanë lënë shumë, me thënë dhe drejtë. A ka kodë një aftushme, sepse një nga kriteret që dhe kushte që ka bënë në pozita është edhe përdojimi teknologjisë në zjetë. A ka kodë një aftushme? Unë them që ka. Ka. Këtu kjo çështje teknologjisë është diskutuar 2-3 herë, që nga zgjedhjet e tjera, mundet që në blok në të gjithë territorin mund të shtrihet. Por kemi përpara zgjedhjet administrative, mund të bëhet në 2-3 bashki, duke filluar nga një e madhe, një e mesme deri nga e vogla, të krijohet një model. Edhe kjo ka qenë fakt ideja. Deri këtu mbritëm, mbritëm në një lloj konsensus të dyja palët dhe pastaj, kur të vinë zgjedhjet e tjera, sigurisht që kjo mund të shtrihet në gjithë territorin, mund të korrigjohen gabimet që ndodhin. Domthonë, ideja që s'kemi kohë, s'kemi para, gjithmonë është zvarrit të bëjë 20 e sa vjet që vinë për dallë, po ka një sistem. E njëjtë ai shpordurim, domethënë, mbi votën e qytetarëve, atyre qytetarëve të ndershëm, që me gjithmonë mendojnë që po shkojnë për të ndryshuar diçka, është pasaj deluzionohen se e shohin vota e vetë si del kërkundi. Edhe parlamenti po mbushet me këto që është mbushur. Ndërkohë, kodi zgjedhor nuk preket 6 muaj përpara procesit zgjedhor. Duket se në këto momente politika është në dy skaje. Opozita është jashtë parlamentit, nuk ka shkuar në seancë në këtë sesion parlamentar, ndërkohë mazhëranca vazhdon. A ka shpresë në këtë klimë politike që dy forcat e mëdha të arrijnë një konsensus dhe të miratojnë ndryshimet në kodin zgjedhor? Tash shpresë ka gjithmonë, ëh. Me thënë drejtën, qofse do të dëgjonim sigurisht debatet e djeshme. Po pra, duke pa përgjigjet e djeshme, sigurisht është pa shpresë, me thënë drejtën. Por unë gjithmonë gjykoj që ka shpresë, dhe me thënë politikë, po të gjithë rruga një platformë për bashkët, si thush, të dy bashkësi interesash priten diku, edhe sigurisht edhe mbe mbështetje e ndërkombëtarëve, unë të themë që një pjesë e këtyre propozimeve politike që bën opozita, por që në esencë të gjërave shkojnë edhe në favor të majorancës, se unë nuk mendoj që ke majoranca janë gjithë pa tjetër dhe me thënë që do të hynë me pistolet në parlament. Edhe kjo, këtu i vetëmi, si të thush, agresor që e prish klimën është vetë kryeministri, i cili mendon që po i higën pushteti absolutë, sepse më shumë pushtet se ka pas ky njeri në këto 5 vjet nuk ka pas në njeri në historinë e Shqipërisë. Më thënë, ky praktikisht e kontrolon gjitha, që nga qeverisja po e po se i takon me ligjë, se ka majorancë, po ky
ky kontrollon dhe institucionet cilat në përmjet kushtetutës tonë duhet ishin pavarë. Po gjësja, sistemi gjysor, gjysmën e ka shkataru, gjysmën e ka fut në kontrol. Prokurorin e vendosi ky me 71 vota, gjykatat që si pëlqenin i prishi ky, të tjerat janë në proces dhunimit e sipër, gjëja me efektet e kontrolit, institucionet që duhet ishin pavarura, financiare, banga, institucionet tjera, qëfar duhet ishin, i ka fut gjithë në kontrol, i ka shpërdami disë, kuptoti, pazargjive të vetë, në thëmë, parlamentin djetë mënyrë plot, ta shi që opozita është dhe jashtë, në më kuj ka shtrit duart edhe atje, se kuj ka një mandat ka, për të kontrolu ekzekutivin. Këtu më rëndë mandatit, s'ka pun me drejtsin kuj, s'ka pun me institucionet dhe pavarë financiare, nuk ka pun me institucionet që derivojnë nga parlamenti Shqipërisë, ndërsa kuj është bërë i gjithë pushtetshëm. Praktikisht, kuj është Enver Hoxha në kotë moderne, se të shenë si Enver Hoxha kënë burkë me 55, nuk në fund do të, po edhe atë i ka shpikur, e mëndja, e djallëzuar i ka shpik, tani i ka shpik, këtë ligjin kundër shpifjeve, që besoj që mund këtë në institucion në Europë që mund kaloj, këtë një ligjë tilë, sharlatanësh. Me gjithë, kjo është situata Shqipërisë. Në këtë lojë situate, kushtet e demokracisë, këto janë diktatorët. Nuk është puna, nuk ka më diktatorë si jeri i kohë, s'ka Stalin, asë Enver. Por ama diktatorë, si natyrës kësaj tjetër, si që janë Putini, si që janë Erdogani, si që janë këto, ka, edhe sot në përbotë. Këto janë forma për të qeverisë, për këto s'ka lidhe me demokracinë. Duke që kanë forma për të qeverisë nga lindje, e nga ka lindje, pra. Forma këto janë forma për të qeverisë, edhe Vietnami qeverisët, edhe Korea e Veriut qeverisët, për nuk janë demokraci. Ky njëri për këthen këtë loj sistemi, që ta kontrolloj vetëm këtë, mos ketë kullë se kundrështoj, është i rëthu me një grësht, s'po ja vej emrat, më kuptoti, se s'janë prej atyre, që du të talë me se politika është gjithë seriose, por fakt, janë personajë që janë për filma grotesku, edhe këto bëjnë politikë. Bëjnë politikë me gjithë seriose këto, me jetë në shqiptarve, që po vritën në borruk, me kriminalizim në shëgjërisë, që e bënë gjithë fshatë, në të mbjellin drogën si misrë, dhe vazhdojnë higin skafet për natë në Itali, me mira emigrantë që higin, siguri jemi vitet 90, edhe higin me gjithë diplomë që e pësot. Ky është realiteti shqiptare, dhe ky thot në jetojmë në i bëllikt pa parë, dhe që disë si nuk më brorristi. Nuk e di, po, si do qoftë, edhe si do qoftë, për sako që i shkojnë mbrapa, dhe që, leta këzoj, lavdin e vetë boshë, a i do mbaj lavdin e vetë boshë, kjo popull do mbaj lukën boshë. Edhe kjo lojë, që sigurisht që do thyët një ditë, po, sot për sot jemi. Nga opozita, apo nga qytetarët? Them, nga opozita, edhe sigurisht më rrath par nga qytetarët, një opozita, cila s'ka në substancë interesat e qytetarëve, është boshë dhe ajo vetë. Si është sot opozita? Ta që unë them që opozita i ka problemet e vetë, e me gjithatë, në këtë mes në ka ndimu ka shumë kjo zotëria me zulumët e veda, sa që mirë keqë, dal nga dal, po e mbushët mandja njërë dhe që sa do që nuk kemi një shkëllqimi malë këtu, sa do që nuk kemi are flori, po krasu me kalajnë e qeverisës diçka më e mirë shkëllqen këti. A ka shpres në të platforma që për prezentohen? Këto janë një pjesë e programit madhë opozitarë, i cili ka tre komponentë mëj, ka denoncimin e vazhdushëm, krimit, vjedhjes, këto që është bërë në fakt, gjatë gjithë tyurive, me seriositet madhë, pamërësisht që talën ato, sa ato thane edhe fludrojnë mëqkojnë, fludrojnë avion të drogës. Këto thane edhe që, ku e dion a i, sa i mirë ta hirin, a i shë me engjëllin mbrojtë, se na dori që i shë përburgë. Këto dhe me thënë gjithmonë, këto talën dhe babalja, stërbabalja, po, i vlaj ministrit, unë fakt, ndryshim nga kolekte mi opozitarë, nuk mërën fara me babalët. Babalën i shala e marën e ta plasin ku të denë. Por vlaj ministrit është në burkë, edhe jemi vetëmi vënd në Europë, që ministrit që të luftoj drogën, ka vlajnë dë në unë për burkë. Jemi në i situatë që sharakë. Që që ato jetë dëgjohë nga për televizion e nga për kësë gjënë, që janë për të mbulu, këtë halin që nësë në bjendërmën se që bënd këj babalja ose se që bëjnë ato
kuptot i birit deputetit, ne interesi jo në zhbët me shtetin, dhe shtetin fakaron. Dhe shtetin së serios në këtë punë, është i pa besushëm. Që që këto dhe kemi bërë, dhe me thonë denoncime e kemi bërë. Tanin vjesh, po i afrojmë edhe një platformë alternative, sepse nuk mi afton denoncime, duhet edhe një platformë alternative. Mirë se keqa që ka këtu kush është alternative, dhe këtë po bëjmë me këto platforma, pastaj, para ta kulmoj, sigurisht që do ta kulmoj protesta rrugës, dhe ky është basti i madh i opozitës. I kemi njerëzit në pjatës, kupto, për t'i trambër dërdolesë e qeverisë, kjo është e gjithë, dhe kjo është sirje që i bëjmë qytetarë. Baroj, më shumë se kaq, nuk ka çfarë bën në opozitë, duhet ta dinë mirë qytetarët, ne pushkë gjë në revolucion nuk shkojmë. Ka mbaru koha revolucionit, mund të bënte një herë 90, nuk u bë, mbyll ky film. Revolucionar mas 30 vjetëve me vota me letrë, më duket kohë e vonuar. E më duken pak për qesh. Faleminderit. S'ka. Pjesa e katërt kolaudi mendojim edhe falenderojm Dashin. Falenderojm Dashin, Dashi kemi mik të emisionit. Dashi është gjithmonë është një nga personazhet më, un po them kam shumë respekt, përveç se po. Është dashamirës i madh i artit dhe i teatrit në Shqipëri. Edhe i sportit. Dashi, edhe i sportit Dashi është vesh. Një njerëz që ka shumë informacion. Ka shumë informacion, edhe është danoç, është tipik danoç Tirane që se nuk se ka shumë njerëz që din çfarë është danoç. Po tash do mlesh E falenderojm Dashin, po do kthehem prapë se ka ngelë gjë. Jo, jo, të lutem, mos kthe prapë. Mos më kthe prapë. Ma letësh. Ja më çik. Prapë ke gjushi. Me gjushi neve, neve me gjushi nuk mbarojmë një natë të dimri. I thon nga herë, po tash. Okej, hi. I çik fare. Po toleroj, po toleroj. Se jo, jo se më toleroj unë. Po ideja është që mos është duhet një po, duhet që edhe njerëzit domethënë të ta shohin ose paktën ne shprehim opinionin tonë se shprehim atë si shikojmë ne disa deklarata për shembull që ka bër në Vim Vangjush Dako. Pam se si duhet si mund bësh kryetar bashkisë ose si mund fitosh zgjedhjet. Ai na të konsideroj pak nga faqet e librit dhe nga kopertina, se kopertina. Jo, më saktë në fund të librit është shkruar ajo e betonierës. Ai si citat. Jo, jo. Ajo Dhe në fillim fare ka ato që shkruajnë, ke pasur në çdo libër bestseller thot, çka ka thënë New York Times, çka ka thënë Washington Post, dhe aty kanë çka ka thënë Supermani, kjo figurë e re në bashkinë e Durrësit. E di si do jetë logo libri, kjo pastërti e ftohtë nga emocionet. Di si do jetë foto te libri, te librit, te kopertina. Se di? Di më. Supermani që është duke fluturu dhe është betonierja vogël që punon dhe futet direkt më nga betonierja. Superman dhe betonierja. Ti është Superman dhe betonier. Ti je dhe beton si çon. Ka dhe Bluetooth-in Supermani këtu që flet me çdo njeri në telefonat. Jo, kush i bi telefonit ka Bluetooth. Çka ka? Supermani ka valët me mend që ka valët me mend që bisedon në ultratingull me gjithë. Po, tani. Shohim pak të insert dhe ta komentojmë. Nuk po e komentoj para. Dakor, po të lë, po të toleroj. Ja ku na erdhi përsëri një batutë e super e zotit Rama. Din kush ishte i fundit që e tha Birë Kumble? Birë Kumble e tha njëri që do në gjiro me kall. E tha Sajmir Tahiri, kur doli nga parlamenti. Po, nuk ka birë në dhe birë kurve, po. Se ishte në siklet. Momentet vështirë. Mos të duke ty, mos është kondështrimi në siklet. Jo, mos të duke ty sikur është një lloj kodi, do më thënë, sa her janë siklet këto të pësës e thrasin atë birë në kurves në tavolinë. Jo, jo. Sa her janë siklet, mi aftë ta përmenjës birë në kurves me naifi alie, nuk ka... Ta themun, ta themun qërës. Për telefonat, nuk ka birë kurve, ta themun plago, pse përdoret fjala birë kumble. Birë kumble, po. A falni për shprehjen, për fjalën. E, po kur e thotë një person i zgjedhur me vota, domethënë atë, e përmend ai si emision. Po, nëse ne po na shohin edhe një si është thjesht në fjalën, një birë prostitute. Një birë prostitute. Po. Jo, gjithse nuk është e njëjta gjë. Prostituta shkret edhe punon. Nuk është e njëjta gjë, okay. Një birë kumble. Një birë kumble, në rregull. Tani. Ai është kot plago. Po pra, që përdoret, po pse përdoret? Po. Përdoret që do me ma zhyt ti mua? Unë ta them këtë si kod, se nesër pas nesër... Kujdes, kujdes se mund t'i jap gojës. Pa, kujdes. E tha Rama dikur... Shpëtoj. A, ashtu. E tha Sajmiri, s'ka birë nën e birë kumle? Pa, shpëtoj. Ta shi... Edhe Gjushi, do e thot atë. E tha këtë... Niks gëfunde në Gjafaj, iku.
Ishte dhe pa emision. Dikush. Me flokë bardha. E marrësh. Duke pa ndarkë emisionin. Taninaj. Duke pa emisionin. Unë rije heshtu më burë. Duke pa emisionin. Gjonë në Vangjushin. Që thot. Për së mësë e dirama. Po këshu nuk ka birë kumë dhe që më kalon. Ika. Ika. E dindaj. Më shtro grua se do flet edhe. I vjen mesazhi zotnis në emision që i tha ku dhe kur ti sjellim lekët. Ka pasur këto që marrin pengë të binden. Po, mos vazhdo më. Ore, më bën çudi dhe një diçka tjetër Mateo që Gjushi tha që unë i njoh gjithë merë listën e gjendjes civile. I njeh ai 300 ca, 400, 500 veta, 600. Po, a thua është taku me Marcelin për shembull? Rupin e njeh? Se Marceli Dursak është joni. Se njef më. Tani ti do besosh Marsenin që thotë se kam takuar apo Gjushin që ka fitu zgjedhjet, është Superman që thotë se kam takuar çdo gjë. Gjushin. Unë nuk besoj Gjushin për një arsye. Se Ardi Durrës, Arda Ullxhiu, thotë që mua nuk takon, nuk hap telefonin, kështu që nuk të besoj. Dhe kjo mund të përdoret edhe në gjykat për ta hedhë poshtë. Kjo është po jo, po shpifaj. Po shpifaj. Gjush Dako po shpif. Ti zotri thuaj që takuar gjithë. Arda Ullxhiu se ka kundërtën. Tash ti, o do pa dizesh ti Ardin, o Ardi ty. E, babo, i dhe men Ardit. Ardi pa Ardi, dit. Pa dit e plak do fitosh 2.000 lek. Jo, 2.000. Shkopu, ka dhe 5.000 lek. Kështu 2.000 lek të reja, i thash. Kështu që nuk e di se që është kjo qelcë në Partinë Socialiste, kjo biri kumblës. Është një lloj qelci më që hap çdo derë. Është një oni që vjen vërtet. Po, është një qelcë që i rregullon gjërat, më është si ai fjalë kryqi që nuk ka ato kutia të zeza, që ngjesh për i kutit të zezë, si është kutia e zezë. Si ai moratori që ka atë, ka mastarin që jo vazhdimisht, ka plumçen që të mat plumçja, po rri drejt apo jo. Është ai biri ka te nivelusin, që është ai është ai guzhinieri që domethënë e shef pjatën që ke bë gabim dhe bën vetëm një lëvizje që nga shumë keq bëhet shumë mirë, domethënë është ai që i di ato gjërat. Kush është ky mora? Kush është ky Chelsea? Po gjejmë dot kush. Ç'është kjo parti me këtë Chelsea? I bëjmë thirrje të gjithë atyre që mund ta njohin këtë birë kumbullë. Me birën e kumbullës, ha? Na e thon. Mos kërkoni më atë Xhuxhin as këto, më gjeni më birën e kumbullës, më që i zgjidh muhabetin. Isjaroga, ky isjaroga plan. Nuk e di, ha biç. Nëse, Vim Beleri. Kur takova sot, më tha, ore, more vesh, më tha, mu do kthej zëri popullit. Po. Si do kthej zëri popullit? Ka qenë zëri popullit. Do rikthej, do më thonë. Do rikthej sërish në transmetim. Në, po. Në botim. Si do kthej, kush e kishe marrë për si për që ta rinjallte? Kush do ishte defibrilatori zërit popullit? Betino Kraksi. Kush mërë? Samir Dahiri, o plak. Samir Dahiri. El Muchacho Colcavajo. Administrator dhe aksioner në 100% aksioneve me një vlerë kapitali prej 100.000 lekësh, që është 1 milion lekë të vjetra, sa aq bën gazeta. Është ish ministri i brendshëm dhe ish deputet i Partisë Socialiste Sajmir Tahiri. Plako, e ai kali që ka plako. Jo shala 7000 euro, ai kali që ka unë që kam qef kuajt plako. Ai është kshu vino, është sa një pjesë është një pjesë e GDP-s. I frikshëm. Janë nga këto më kuajt e lirë. O, Vlashi! Janë të lirë. Vlashi që i kap të kuajt në divjak. E mo, janë gjona kështu. Edhe Vlashi që kërkon të krip ke aji, ke personaj që lutën Drek Luca, edhe kur i thot aji që e liroj kalin, va, edhe, po pse bën haram, mërë, e fund fare Vlashi e vrau atë, që i tha pse bën haram. Se di se kam pakët film. Po ta them si filmu. Dakord. Që kjo e qonë të Vlashin gjithmonë që të mërë të kuaj, të qonë të me detyra. Një moment Vlashin rebelohet edhe ikën. Zëri popullit, me ndonë se do bëj pjesë të kazani, apo është jashtë kazani? Shpytje për ty dhe më si e percepton të si situatë. E di si është zëri popullit, plak, dhe si ka për të bosë zëri popullit? Si ka për të bosë, si ka qenë... Ashtë, ta shpjegojmë, si ka për të bosë. E ke parasysh janë ca en inoksi që zien dhe sterilizohen ato... Po. Angle. Pinca gjonë, doktor, ato që t'apin lapën, këshu kur shkohë. Po, ato... Po, vizit ke veshit i përshonë, ta? Mjetet që janë bërë tani janë dhe me koncesion. Do jetë fix, bravo. Do jetë fix ashtu. Një gjë sterile, e pastër. E pastër. 100%. Me gjime. Shë rralë farë. Me gjime. Ska. Ja 99%.
ku nuk do përzihet asnjë lloj llumi brenda, që ti uli për 100 herë pas sërtisë. Fare, a? Fare. Fare. Po sepse, produkti Ballkazoni? Sepse do jetë vetëm për një grup caktuar njerëzish, klasë të lartë, shoqëri, kupton? Dhe ti çfarë do bësh? Do e mashkët apo do e përzihesh me llumin, me kazanin, me kazanet e tjera? Si do? Do jetë në... Sepse në fund fundit a i ka dhe vetë fjallën. Zëri i popullit. A i është zëri i popullit. Do... I pastër. Do përfit. Do kërgojnë ndjes për termat që do përdor tani. Do përfitoj nga pushteti në sensin që do i thot që kujdese ke pra qështë të pëmë të reja do më thënë që i ven ato që mos të marri për shtrejma tema. E i ven ca këshu, ca drasa. Ca drasa. Do jetë në këtë sens, pra në sensin drejtu, që do mundohet ta drejtoj kujdes se, a kupto? Apo do jetë si një pistolet e ftot në kokë, ja. Që është për i kujtes, dhe më thënë, he pas here, që të thot që, e, si a qove mirë? E di si do jetë? Zëri. E di si do jetë kjo? Zëri populli, është zëri, mos është, he, mos është ai zëri, ka mundësi ta japë shikimin? Mos është ai zëri që të fletë në për kokë, her pas here, dhe më thënë, që apo bëjmë, mba? Kjo shëti, mos është, a? Zëri popullit. Më sërë se do jetë një zë tipi tilë, a vini. Jo, nuk... Zëri popullit do jetë, si me që e krasove me pemën, do jetë një fertilizus. A, do lyhet pema me gëlqirë? Jo, jo, jo. Fertilizohet toka. Toka. Por a i fertilizusi është helmus. Po, po, po. Për gjitha do që i bëndë dëm pemës, hë? Dhe atë fertilizusin varet se mund të apërsish, mund të jedhësh gjitha dhe... Nese, po gjithmonë është mirë të pemës. Në mirë pemës, po pema, po jo dhe shumë fertilizus. Po, po, po. Po ja përzive, rënjët. Rënjët. Fillojnë, nuk e qojnë ushqimin deri ke koka, që dali... Paket. Që dali ajo molla. Po. E mirë. Molla mirë. Dite kur është molla mirë. A, është. Molla damit. E, po është ajo molla, ma, e dim. A, bravo. Edhe nga rënjët pasaj, po ushqyën keq, fahet pema. Fahet pema, zbim molla, nuk i bin koka ti që po fle poshtë pemës. Isaac Newtonit. Edhe, me gjonat mirë, a papafar. Papafar, e kështu që, lale. E, me gjitha të kam përshtypin, duhet jetë në i loj shpërblimi. Nese, me kaqë, për e them, për e mbyllë. Honorar, e? Honorar, shpërblim. Nese, ne kështu do të mbyllim dhe emisioni për sot kalofshi bukur. Shihemi nesër, ditë e martë. Janë ditë interesante këto ditë. Mos harrojmë Uin Spring edhe me stanë më të mirë Vodafone. Natë mirë.